Maqedoninë dhe Kosovën. Partia Demokratike ka nisur një seri takimesh me komunitetin e biznesit me qëllim evidentimin e problematikave dhe hartimin e paketës fiskale për programin qeverisës. Takimi i parë ishte me biznesin e vogël i cili denoncoi kostot e fiskalizimit, informalitetin apo dhe nismën e qeverisë për rishikimin e tatimit për profesionet e lira. Për ish zëvendës ministrin e financave Florian Mima, qeveria ka një plan djallëzor për sistemin e taksave ndaj biznesit të vogël. Këtu do shkojmë ne, ky është qëllimi pra që të prodhohen miliarda të dhëna pa asnjë lloj përfitimi, vetëm depozitohen në një kompjuter shtetit dhe ju e keni menin mos gaboni në një rast të vetëm se përcëlloheni. Dhe jo që të fitoni shqetësimet në lidhje me projektin e ri, nëse ndodh. Gjithmonë, po besoj që do miratohet, do tjetë një dram në teorinë e fiskalitetit botëror. Por, unë gjykoj që është një zgjedhje djallëzore nga ana e qeverisë, një eksperiment që bëhet me profesionet e lira për të kaluar dal nga dal tek të gjithë personat fizik tregtar. Kreu i Partisë Demokratike, Sali Berisha, u ndal te kostot e larta që po prodhon qeveria dhe si pas tij rasti më konkret është çmimi i lartë i naftës që paguajnë sot qytetarët. Sot ne paguajmë çmimin më të lartë në botë, më disa herë më të lartë në botë në proporcion me rrogën për naftën. Dhe nominal, paguajmë çmimin që paguajnë zvicërianët që kanë rroga 10 herë më të larta se ne. Pse meritojnë shqiptarët çmimin më të lartë? Para 3 ditësh Maqedonia ishte 185 lekë, në Shqipëri 2500 lekë, në një kohë kur Shqipëria nxjerr 1 milion ton naftë. E vetmja arsye është se ne meritojmë se eshtim. Digjet Sazani, kreu i qeverisë, bërë poshtë përpjet me avion në dispozicion. Çdo udhtim i tij shkon 150.000 euro minimumi. Po një kanader nuk e marrim ne vers. Duke denoncuar faktin se të gjitha pushtetet tashmë i ka një parti politike, Berisha apeloi për protesta. Ju garantoj se çfarëdo që të bëhet, çfarëdo që të themi, në qoftë se nuk vendosim ti kundërvihemi me protestat fuqishme çdo vit, e merën do bëhet gjendja jonë si shoqëri, si biznes, si intelektual, si qytetar. Në takimin me sipërmarrësit e vegjël, Berisha u kërkoi bizneseve që të evidentojnë çdo problematikë dhe se paketën fiskale qeverisë se sipas tij do të hartojnë vetë ata. Jam këtu për të garantuar se programin e qeverisë së ardhshme do të hartoni ju dhe jo specialistët tanë, paketën fiskale të biznesit vogël do të hartoni ju, më të favorshëm të mundshëm për ju,